Për ta ndruar komplet atmosferën, Adnani. Adnan, mund të vish këtu? Po që është me i marë. Mund të zgjedhësh, ose nga këtu të na e bësh atë fjallën tënde që e ke të gatshme. Po fu që e mbom me fjallën, a? Po po, e ke fjallën tënde të zot. Ose, mund të shkosh aty të skena dhe me mikrofonit. Regullat i bën ti dhe unë, që është dush? Profesor, ku përthu, doktor? Ku përthu, a këtu, a? Për regullat? Pashtu e këtu, se për do këtë ma shumë për shtatet të po, më të gjosh. Adnan Lakë. Që do në ti huazoj kostime, që për të shkoj ka në patikat. Ja, që në përdo të këtë në patikat. Mirë. Po, mund është më më përsjel, pak, po jo shumë dhe më shumë. Po, mund është jo shumë dhe më shumë, ma se ma satirësh, po. Mos letë ndërprejet, letë shkon. Kom zhjith diçka që si dukuri negativë në Kosovë në shfaqet ditë për ditë. Edhe pse më parin të porë është irituse edhe gërditshme, si fjallë, po qka me bachin këtë popël zakonisht ajo përdorët në këtë qashni shumë. Sot këmë vendosë në musha me folë një minut ose dy për pështymën. Po, jo thash është e gërditshme edhe është irituse, po... Fiziologike? Po, po do të flasë për pështymën. Keni dëgju që zakonisht po më shkon lëngë për goje, jo. Logikisht është po më shkon pështymë për goje. Se lakmia e krijon edhe nxit pështymën dhe i të goja. Më falni për këtë banalitet, po arsytohet ma vonë kur të flasë. Jemi vetëm i popullu në botë që pështyna mas shumë ti në botë. Do me thonë, na pështymi, kur ta shofmi, jemi lokal të pikafe, e shofmi një kertë bukur që u parku një ani, edhe pështymi pu b*** që qëfar keri. Pa një oftë, pa ditë edhe pa pas informacion kush është a gjalli. Do me thonë, e pështymi edhe shojmi me nanë, pa janë një oftë edhe nanën. Na jemi të shku të doja edhe një periferi të lëviz, i shofmi tri shpijat bukra, edhe pu b*** ku e marun këta, abdin, nuk është me rogë të Kosovë, se kanë maru pak me abë, gupton. Dhe më thonë, i shajmi, edhe gruja këtë, o, hinë në vitë plotë, aty këtu jetë të bërë shajzen e aty jetë të shohë, pa pas informacion ku shënë ata, pa pas informat ku shënë, edhe pa njoftë ku shënë, ja u shonë anën edhe i pështynë. Na e pështymi edhe doktorin, po, dhe më thonë, na nuk e pështymi doktorin vesh kur jena në operacion të dekë, aty e kapi për qafën, momenti që pacienti pështon, edhe shkojmi të shpia edhe një grua këshive në thetë, që shtu kanë edhe do e janë, valaj, pa kish pështu edhe pa hinë operacion, pu b*** doktorit se na i murë parët. Pa dit kush o doktori, të një ovësit dërë për qa bëdi kush mërët me kanë, na e shojmi edhe me një restorant të dreku me grun, apo me nanën, apo me motën, apo hini qiftë shumë i bukur. Nuk thojmi mashallah, shala të rashigohen edhe i shofimi me një fmi, po pu b*** kjo farsela ku që farë femnet bukur. Pa pas informacion kush janë ata, pa pas informat, as ka janë, as ka janë. Ja shojmi nanën edhe e pështymi. Pra ta në fillim thash që pështyma është pak e gërditshme, po është shumë e logjikshme që në shoqërinë tonë pështymi shumë edhe shojmë shumë. Pa pas informat edhe pa ditë se për kom për pështymi edhe kom për shojmë. Në jetë është shumë rëndësi që t'jepmi pozitivitet, t'jepmi shumë dashni, jeta nuk është repriz, jeta është vesh njëherë, e atë njëherë ta jetojmë të lumëtur edhe të bukur. Tur dashtë sa ma shumë, ne e kemi jetin e lumëtur, tur pa sa ma bukur, jeta na lumëturohet. Zoti ati ka shumë falë, botën e ka kriju me shumë njerëz, njerëz gjenë mundësi, Zoti kishë ditë me lanë botën vesh me dy njerëz, që shka u kriju bota, po ka ba shumë njerëz që me kanë mundësi, atëheri ka qitë edhe smunit edhe problemet tjera për arsye se njerëzit jenë ata, dy kush o doktor, dy kush gazetar, dy kush moderator. Jetë një lumëtur edhe njëherë po thomë se jeta nuk e reprizë. Falinderit. Oke, ironi, interesant. Jemi qita.